Izraelitët të rifiluan sulmet ajrore në Gaza këtë të shtunë, dërsa militantët e Hamasit u kundër përgjigjen duke edhe raketa në Izrael. Diplomatët Amerikanë dhe Arab kanë kërkuar të jepet fund dhunës. Një i dërguar i shteteve të bashkuarat të Amerikës kanë bëritur në Tel Aviv për bisedime për të qetësuar situatën. Mjekët palestinesë thanë se të pak të në 4 persona u vranë në një prej surme vajrore në gazën verjore. Banorët thanë sa njët e marinës izraelite e qiluan me predha nga Mezdeu. Ministria palestinesë e qërtjive fetare tha se avionët Izraelit shkatruan një gjami. Sirenat ranë në dy qytetet kresurit e Izraelit në jug, duke para lajmëruar goditjet e reja nga Gaza. Hamas i mori për gjejsim për hedjen e raketave. Palestinesët njoftuan për një mbëdhjet e vrarë në bregun përëndimor, mes përleshive midis protestuesve dhe forcave Izraelitet të sigurisë. Të paktën 132 vete janë vrarë në Gaza që nga e hëna, përfshirë 32 fëmi dhe 21 gra dhe 950 jetë të tjerë janë plagosur, thanë zyrtarët palestines të shëndecis, nërsta me stetë të vrarëve në Izrael ishte një ushtar që patrullon të në kufirin e Gazës dhe shtatë civil, përfshirë 2 fëmi, thanë autoritetet izraelite. Izraeli ndërmori sulme të premten për të shkatruar ato që tha se ishin tunele të gjata disa kilometra, zona nga hitheshin raketa dhe depo të prodhimit të armëve të përdorura nga militantët në një përpjekje për të ndaluar sulmet me raketa. Armishësit ndërkufitare, midis Izraelit dhe militantëve palesines në Gaza, janë shëgjëruar me dhunë në komunitetet të përzira e dhe arabësh në Izrael. Sinagogat janë sulmuar dhe luftimet në rukë kanë shpërthyër, duke bërë që presidenti Izraelit të paralajmëroj për luft civile. Sa ka që të dilën është planifikuar të mbat një seancë e kshilit të sigurisë o këbës për të diskutuar situatën.